Ditët e fundit janë shoqëruar me reshje intensive shiu duke rikthyer edhe një herë problematikën e përmbytjeve në qytet. Mbrëmjen e së dielës të gjitha segmentet rrugore janë mbushur me ujë duke vështirësuar së tepërmi lëvizjen e automjeteve por edhe të këmbësorëve. Më problematike gjendja ka qenë në lagjer numër 18, siç vihet re edhe nga papjet. Uji është ngritur në nivelin e trotuarëve në afërsi të stadiumit Niko Dovana, duke krijuar vështirësi si për lëvizjet e këmbësorëve ashtu edhe për qarkullimin e automjeteve. Ky është një problem i vjetër që shoqëron qytetarët dursak që në vend të zgjidhet thellohet. Ndërkohë, sipas Institutit të Gjeoshkencave, Energjisë, Ujit dhe Mjedisit, edhe gjatë ditës së sotme, reshjet do të jenë intensive.